Përmeti, qyteti ku përveç detit ka gjithçka tjetër. Ky është përcaktimi më i sakt për këtë qytet të ndodhur në juglindje të Shqipërisë. Një qytet që ka lumin më të fundit të egër të Evropës, fshatra unik dhe monumente natyrore. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian këtë herë do të bëjnë një udhëtim pikërisht në këtë territor të Shqipërisë për të përcjellë mesazhe të forta që të ruhet Vjosa, për të kujdesur për trashëgimin historike, kulturore dhe të kulinarisë. Për gjatë 3 ditëve, misionarët e Bashkimit Evropian do të jenë në përshtigjet e Përmetit që të çojnë në bukuri që duhet mbrojtur, për të thënë të gjithëve se Evropa është këtu, tek këto mrekulli, ke këto trashëgimi që janë pasuria e paçmuar për të zhvilluar turizmin, dhe turizmi është e ardhmja e këtij vendi. At least a water bottle. There is refillment in the village. Travel camp në zonën e Përmetit nis me një shteg shumë të bukur që të çon në një ujvar gjigante. I thon ujvara e Sopotit. Do të bëjmë vetëm 5 km rrugë që do mundson pamjen e këtij monumenti natyror. Shumë turist këtu. Shiko, tani shumë mja dhe me rrobat e punës këshu. Ti e nërë shumë e bukur. He? Shumë e bukur. Pa shiko si jam. Vinë shumë turist? Vinë shumë. Për të paru i varën? Shumë, të gjithë lartë shko. Në shiko, një mos të karkua një adobus farësë. It's difficult to resist. Not to do hiking when you come to Albania. Është e vështirë të rezistosh dhe të mos bësh ecje malore kur vjen në Shqipëri, sepse keni një peizazh shumë të bukur, një larmi peizazhesh. Vjen në Tiranë, fluturon mbi det dhe fillimisht mendon për detin, por pasaj shef malin e Dajtit, ku shkon pak më në verishe malet e ashpra të Alpeve. Shkon në jug dhe ke vreshtat dhe ndjesinë e detit me zde, pastaj vjen këtu në Përmet, në këtë lëndin të hapur, me shumë pak fshatra dhe shkon pas në kohë, mi vjeçar pas. Pyetja ime është si të rezistosh dhe të mos bësh ecje malore kur vjen në Shqipëri, sepse është shumë tunduese, është nga do. Thjesht del disa kilometra jashtë qytetit dhe gjendesh në një shteg dhe nuk je i sigurt se ku të çon shtegu, nëse do të shkosh në një ujvar, në një maj, apo do të kthehesh në qytet, dhe kjo është e bukura e gjithë kësaj. Nuk është gjithmonë e shënuar, ndonjëherë është pak sa e vështirë, por kjo e bën zbavitës vendin. Whether you are going to go back to town, and that's the beauty of it. It's not always marked, it's a bit challenging sometimes, but that makes the place fun. Po ecim në rrugicat e fshatit Stërmbac, një fshat shumë i bukur, i ndërtuar me gur. Shikojmë shtëpi të mëdha me çati prej guri, me mure të trasha gjithashtu prej guri, rrugica shumë të bukura dhe të ngushta. Për fat të keq, pjesa më e madhe e shtëpive janë të rrënuara, si duket mungesa e rrugës ka çuar në largimin e banorve, por duhet thënë se pranë këtij fshati ndodhet mrekullia ku ne po shkojmë, ujvara e Sopotit. Dhe ndoshta në një të ardhme, ardhja e shumë turistëve do të çojë në zhvillimin e këtij fshati të mbetur në kohë. Po kalojmë në një shteg të ngusht. Shikojeni. Kjo
pjesë e shtegut ishte shumë interesante pasi mbulohej nga rrape gjigande. Edhe pas hijeve që na kryuan rrape dhe gurgullimës së një rrjedhje të ujvarës, kemi dalë në këtë pllajën e mrekullueshme, prej nga ku shihet një pjesë e madhe e territorit të Përmetit. Natyrisht, atje mund të dallojmë edhe ujvarën e Sopotit. Ujvara e Sopotit rrjedh përmes një gryke që i thojnë qafa e Papingut, e cila ndodhet në malin e në Mërçkës. Tashti kemi dhe 4 km për të arritur kjo ujvara. Shumë interesante kjo pjesë e shtegut. Vetë banorët janë kujdesur që të sistemoj vëndet ku ka humnera, duke vendosur drunjë dhe plaka guri. Kemi bërë një top të shtegut në për një pyll me rape. Pem shekullore me trungje të trash dhe aty posht ishte dhe një nga rrjedhat e ujvarës që ne do t'a shikojmë pas disa kilometra rrugë. Kam ndaluar disa momente këtu pasi posht këmbëve të mia rrjedh ujë. Është fantastike mënyra se si banorët e kanë ndërtuar këtë shteg. Kanë vendosur rasa guri duke e bërë shtegun një rrugë kaldrëmi. What do you think about the people here? I mean there's a kindness in the air. You know, ka një lloj mirësie, një mikpritje për të cilën flitet shumë, por është diçka që e ndjen, diçka që e ndjen në fytyrat e njerëzve, në buzëqeshjet e tyre, sidomos kur bën ecje dhe takon njerëz. Për fat të keq nuk flas shqip, vetëm pak shkëmbime kam, por është gjuha e trupit. To say the least, but it's the body language bypassing. Pasi të gjithë kemi marrë adrenalinën e bukur që të falin ecje drejt lartësive dhe monumenteve natyrore, është momenti shplodhjes. Si vend është zgjedhur ferma Albanik. Dhe jo pa qëllim, pasi këtu është mesazhi më i qartë i ruajtjes së natyrës. Ilona është vajza e cila ka guxuar të lërë Tiranën dhe të vendoset përfundimisht këtu. Madje ajo ka marrë dhe nënën e saj bashkë me motrën drejt këtij vendi që quhet Ballaban. Kur këtu nuk ka patur asgjë, ndërsa sot ky vend mbledh të gjithë ata që duan të shijojnë një natyrë të paprekur dhe të ruajtur me fanatizëm.
takuar Elona përpara 5 vitesh ndoshta? 5 vitesh. Dhe të gjej sot pas 5 vitesh, çfarë ka ndryshuar? Shumë gjëra ka ndryshuar. Është madje po të isha para 5 vjetësh dhe ta mendoja veten time pas 5 vjetësh nuk do më shkonte imagjinata kaq larg, domethënë. Po me krenari them që sot e kam dalë, domethënë. Ti erdhe vetëm këtu pa familjen tënde dhe sot u shoh gjithë familjen tënde që ti i kesh vendosur këtu. Nuk janë vetëm familja ime çuditërisht, se edhe kjo është diçka që nuk e kisha parashikuar. Në fakt, shoh që gjithmonë edhe më shumë njerëz janë duke u frymëzuar nga kjo që kanë bërë edhe duke marrë hapa shumë të guximshëm në jetë, siç janë dy miqtë e mi, Migena dhe Aleksi, që kanë blerë një prong këtu afër dhe që kanë ndërtuar një shtëpi. Siç është motra ime që do edhe ajo të blejë një tokë dhe të ndërtojë diçka në fshat, vllai im po ashtu, ndodhet diku 1 kilometër larg meje. Edhe mamaja pastaj në fund s'kishte nga t'ja mbante dhe erdhi ajo. Shumë e bukur, gjen një familje, më në fund një vend që nuk i shkonte mendja kujt të ndërtonte diçka, ti e ndërtove dhe sollte edhe familjen. Po, le ta themi është si tip qendre, si pol, si magnet, le ta themi, për shumë njerëz që duan natyrën, që duan jetën e thjeshtë, që duan njëri tjetrin, që duan njeriu, është shumë e rëndësishme, mendoj, sepse nuk funksionojnë gjërat pa njëra tjetrën. Udhëtimi në përpërmet vazhdon, por këtë herë ndryshe. Misioni është përshkrimi i lumit të vjosës, për të dhënë mesazhin më të fortë: ruajeni vjosën, lumin e fundit më të egër të Evropës. E kape, pjesa më e bukur. Nëse nuk e ke kapur, do të kthehemi pas. Shqipëria ka fatin të ketë vjosën, lumin e vetëm që ka mbetur i egër në Evropë. Vjosa është tesari më i shtrenjtë i Shqipërisë, për të cilin po lobohet që të mos lejohet ndërtimi i hecave. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian kanë gjetur
një mënyrë unike për të përcjellë këtë mesazh. Super fantastike, shumë adrenalin. Ishte shumë e egër, por në të njëjtën kohë shumë e bukur, ka peizazhe fantastike, ka bimësi shumë të bukur, që duhet ta duam dhe ta promovojmë shumë të natyrë fantastike që kemi. Kjo është dhe disa ta herë që bebjosi praktikisht për gjithmonë një mrekulli, mendoj që panorama që do të ofron është krejtësisht e veçantë, dhe nuk do mërzitej as asnjëherë të bëj bebjosin. Experience. Yeah. I really love it. Më pëlqeu tepër shumë. Faleminderit shumë për organizimin e përgjitha. Taulanti më i miri, Bjosa Explorer. Super. We'll come back. Është një përvojë paharrueshme. It's a lifetime experience. We'll miss Bjosa. We'll miss it. Do të na marr malli për Bjosën. Ktu lë një pjesë të vetes dhe shpreson të marrësh diçka me vete. Take a part of your Bjosa with you. Pas adrenalinës që ka përjetuar i gjithë grupi në lumin më të egër të Evropës, në Vjosë, është momenti për të pushuar dhe shijuar gatimet tradicionale të Përmetit, ku mes tyre spikat kjo që ju shikoni, i thonë salsa në shakull. Është një krim i barimve të maleve të Trebeshinës, Luxhërisë dhe Shëndëllisë. Ky produkt është ka rreth 8 muaj që ndron këtu. Është lëkurë bakti e im të shtekecit. Dhe filozofia e kësaj dhe kuptimi i kësaj që ta ndajmë këtu ka qenë vetëm qumësh. Dhe ky qumësh është precipituar që ka ngelur në këtë masën e madhe që ne e quajmë salcë. He morim. Ke shumë vlerë për këtë, ta them me sintetë që produktet bërë... Falimderit, ja bërë atë shmim 15.000 lekë. Po. What do you think? Bërë, në zhuj krimi. Në që ka me vërte shumë kremoz. Po, ka shumë ndyrë. Yes, but it's a lot of fat in it. Okay, that you should not tell me. Okay, pas ma thuja që jo më mirë. That is too much information. No, it's not too much fat. Bërë njërë, bërë njërë. It's the good fat. Kampi udhëtues, këtë herë do të jetë në një tjetër fshat, 2 km larg Përmetit, një fshat pa rrugë, që quhet Leus. Në mes të këtij fshati, spikat një kishe madhe, e cila ka arkitekturë të stilit bizantin. Përmeti është një nga zonat më të bukura të Shqipërisë që ofron shumë për turistët. Por në ditën e tretë, grupi ka zgjedhur të bëjë një shtek shumë interesant, i cili shkon në 12 km gjatësi, por që të jep mundësinë të njihesh me zonën e Shqirisë, ku disa fshatra kanë mbetur në kohë me një arkitekturë të mrekullueshme prej guri, me tradita dhe histori të lashtë. Bëhet fjalë për fshatin Petran, Ogdunan, Delvin dhe Bënj. Të fshatra janë pa rrugë të shtruar, ndodhen të vendosura në kodrina. E veçanta e tyre janë qiparisat dhe kisha në mes. Dikur, fshatrat si Ogdunan, Petran apo Bënj kishin shumë banorë, ndërsa sot kanë mbetur vetëm të moshuarit, të cilët nuk i lën shtëpitë tyre.
ky fshat i vogël tashmë ka shumë pak banor, nuk janë më shumë se 20 shtëpi të cilat janë të lidhura me njëra tjetrën me rrugica të shtruara me kaldrëm. Është një fshat i gjithi në gur, ku naturisht kurora më e bukur e këtij fshati është kisha. Qiparisat të vendosura bashk të bien në sy që larg. Kisha në Ugdunën nuk është funksionale. Brenda është e shkatruar. Qiparisat janë mbjell nga vetë banorët, por dikur ky fshat ka patur shumë më tepër kisha. Kisha kryesore është kjo, që është ekziston dhe sot, pa? Kurse kishte edhe kisha ngritur kështu brigjeve. Në emër të njerit apo të tjetrit, një vitej në korbeti aty. Edhe e bërte një kishë e vinte për kujtim. Vendi më unik në fshatin Ugdunan është edhe një çezmë. Nëse do të takosh edhe sot e kësaj dite ata pak banor të mbetur, mjafton të shkosh tek çezma, që këtu i thojnë gurës. Çdo fshat në Shqipëri e ka një çezëm, por në Ugdunan burimi është unik, do të thoja. Nuk e kemi parë në asnjë fshat tjetër një burim të mbuluar me një godin prej guri, me çatime rasa guri e cila ka shërbyer jo vetëm për të piruj, por këtu gratë e fshatit kanë larë edhe rroba. Pasi pam gurzën, një nën përmetare me emër më të bukur, Pandora, na aftoi në shtëpinë e saj dhe tani kemi rastin më të mirë për ta pyetur për atë burim kaq unik. Ka larë rrobat Pandora aty? Sa vite? Shumë vite. Na tregoj çik si ka funksionuar aty. Çik ka funksionuar. Që në 65 kam marrë unë këtu. Kam 5 vjet e 6 vjet. Po. Dhe në një çezmë lanin të gjitha gratë. 30 gratë sa ishë. Po kishte rregulla. Do vije të zinje vendin që në javë, më përpara. Do vinje të qoje dru, të qoje një hen, për shumë bërë që është zën vendi. Se që një dhe do gra, do vinë, do lja, lani se cila të veta. Ishte vendi zënë, se zinde, do zinde vendin tjetër. Ndo të që të bësh, Da një kumë barosh një do, pas e lari, do laj qezma, e deri jashtë. Do pastroj gjithë? Do pastroj gjithë qezma, të bëj pasyrë. Dhe këtu, ka pastroj dita shumë të mira. E buka. Shtë të them, po fshie i rruga, do me thënë se cila, pasur në pjesën e saj, e bashkonte me tjetrin, të shkoj e këmë zbatur në rrugë. Sa vjetë që? Unë jam 7 vjetë e 2 vjetë, e 29. Që të shbërdora ashtu? Me mana. Ke mbledhur mana? Ke kërën në mbërdhe dhe unë i mbledhë për rakjetëve. Do bësh rakjetë? Do bësh. Nuk e bëjmë shëqerë, unë e bëjt për qefin tim. E pin vetë për tërë? Oh. E pin, ha? We're here in a little village of Ugdunan. In the very south east of the country. Jemi këtu në fshatin e vogël Ugduna në lindjet vendit dhe jemi këtu sepse kur themi Europa është këtu, këtu do të thotë edhe ky vend, jo vetëm Tirana. Ne duam të jemi të pranishëm në të gjithë vendin dhe duam t'i tregojmë gjithë Shqipërisë se ne interesohemi për vendin dhe nuk mund të rrim vetëm në qytet. Pam shumë gjëra, pam një peisazh të mahnitshëm gjithjetë. Gjithçka është pranverore dhe e lulzuar, gjithçka ka aromë të mirë, gjithçka është tërheqëse për syrin, gjithçka është e fortë. Në të njëjtën kohë shohim shumë fshatra të braktisur, shohim trashëgimi kulturore të humbur që ka nevojë për rinovim dhe restaurim. Pra është një tablo e përzier. Shohim shumë mundësi për të bërë diçka, bujqësitë qëndrueshme, turizëm qëndrueshëm. Është një rrugë e gjatë, por edhe plot mundësi, prandaj është shumë bukur që jemi sot këtu. There's a long ways to go, but it's full of opportunity, and so it's great to be here today.
Pas shplodhjes në ujrat termal të bënjës, në malin e bardh na pret një surpriz e jashtëzakonshme. Tryeza e shtruar nga flora dhe krenari. Një çift banor në Gostivisht, të cilët prej shumë vitesh kanë lobuar që të patentojnë një mjalt unik, që i thonë mjalti i bedunicës. Si ndihesh tani, Flora, që është bërë kaq me famë ky lloj mjalti? Shumë e lumtur se janë dhe drejt certifikimit të ruajtjen e mjaltit, ruajtjen e mjaltit të bedunicës, me fjalë si produkt autokton. Njerëzit sa po vinë dhe po kërkojnë më shumë produktet origjinës, produktet tradicionale. Look, I mean, we're all exhausted and we were surprised by this magic that we stumbled into. You know, we're in one of the most beautiful places in the world. Realisht jemi shumë të lodhur për të mahnitur me atë që shohim. Është magji. Jemi në vendin më të bukur të botës. Kemi shijuar një ushqim të shijshëm nga Slow Food Albania. Të ardhmen e Shqipërisë e shoh pikërisht këtu, sepse këtu gjen gjëra që si gjen askush tjetër, si për shembull mjaltin që bëhet nga bletët. Kjo gjë është unike, ka shumë potencial. It's one of the most unique in the world. You know, you have so much potential that you can realize, yeah. Bëhet të largohemi nga kjo tryezë dhe nga Përmeti, por ne duhet të vazhdojmë udhtimin. Dhe këtë herë do të jemi në Tiranë.